Pas përfundimit të festave të fund vitit, emigrantët shqiptar kanë nisur të kthehen në vendet ku jetojnë e punojnë. Nga kjo pikë kufitare e portit të Durrësit në 24 orët e fundit kanë dalë rreth 800 persona, si dhe 600 automjete. Për të lehtësuar procedurat e kalimit në kufi, janë vënë në dispozicion të udhëtarve 30 sportele. Sipas autoriteteve të policisë kufitare, lëvizja më e madhe e migrantëve në drejtim të Italisë pritet të jetë gjatë ditëve në vijim, ku mesatarisht në ditë do të largohen rreth 4000 shtetas. Në kapshtit kanë dalë 6684 persona me 1520 mjete, ndërsa kanë hyrë 2927 qytetar me 612 mjete. Fluks ka patur edhe në doganën e Kakavijës. Nga kjo pikë kufitare kanë dalë rreth 2000 persona. Pala shqiptare punon me 3 sportele në hyrje dhe 3 në dalje, ndërsa pala greke me 2 në hyrje dhe 2 në dalje. Situata në pikat kufitare, pavarësisht lëvizjes së emigrantëve, paraqitet normale dhe pa radhë të gjata, pasi në dogana po punohet me kapacitet të plot. Fluksi emigrantëve shqiptar që kthehen në vendet e tyre të punës pritet të rritet gjatë fundjavës.